Në lajme juftoj të ndishtni, SPAK deklaron për ABC se do të marrë informacione në Itali në lidhje me përgjimet ku rezulton separate organizatës kriminale Ndrangheta pastrojë në Shqipëri. Arjan Kraja thot se pas kontakteve me palën italiane do të vendoset nëse do të fillojnë apo jo hetimet në vendin tonë. Biznesmeni italian i cili u gjeti djegur në mjetin që mori me qira është vrarë për parate drogës. Kjo është pista e re që po hetojnë prokuroria. Dyshohet se Davide Pecorelli u ekzekutua teksa po shpërndante parate fituara nga shqiptarët në Itali. Në fillim të javës që vjen në Shqipëri hetuesit do të vinë hetuesit italian vinë ndërkohë nga Perugia në Shqipëri. Ekstradohet nga Greqia ish lojtari Partizani Sokol Meta, ja ishte dënuar me 5 vite burg nga gjukata Tiranës për ngacmim seksual ndaj një 17 vjeçari të cilin e stërviste në ekip. Ai u shpall fajtor dhe prej vitesh ishte në kërkim nga Interpoli.